Bonjour mes élèves de la quatrième. Përshëndetje nxënësit e klasës së 4. U takuam përsëri këtë javë së bashku për të zhvilluar temat e kësaj jave, të cilat janë. Orën e parë do ta fillojmë me një lojë, le domino de la matinée. Unité 8, à la gare, pra do marrim mësimin 8, i cili përkthehet në stacion, dhe do mësojmë disa gjëra shumë të bukura që juve besoj se ju pëlqejnë shumë, les moyens de transport. Pra, do të marrim sot, do të flasim për mjetet e transportit. Cilat janë ato? Për çfarë na shërben mjetet e transportit? Dhe të gjitha me radhë do të flasim gjatë kohës që kemi sot në dispozicion. Les activités de l'acquisition. Situata e të nxënit. Décrire la matinée à travers un jeu. Të përshkruajnë mëngjesin nëpërmjet një loje. Identifier le personnage, të identifikojmë personazhet. Lire et traduire le texte, të lexojmë dhe të përkthejmë tekstin. Apprendre les moyens de transport en français, të mësojmë mjetet e transportit në frëngjisht. Raconter en employant les moyens de transport avec quoi il vient à l'école. Të tregojmë duke përdorur mjetet e transportit me çfarë ata vinë në shkollë, pra për çfarë i përdorim mjetet e transportit. Këtu kemi se si do ta zhvillojmë këtë orë mësimi, si do t'i zhvillojmë lojrat, por është e mira që të kalojmë te libri, pra duhet t'i hapni librat te faqja 57 dhe do t'i lexojmë së bashku fjalët dhe lojrat që gjenden aty. On se passe maintenant sur les jeux. Jeu 1, le domino de la matinée. Pra, loja 1, dominot e mëngjesit. Kemi për secilën domino nga një figurë dhe nga një fjali. Kemi foljet në klapa. Foljet në klapa do t'i vendosim në dy kohë, në kohën e tashme dhe në kohën e shkuar. Règle 2, qëllimi. Mettre les dominos dans l'ordre et décrire la matinée. Do t'i vendosim dominot në rregull dhe do të përshkruajmë mëngjesin. Règle du jeu, pra rregulli I lojës. Associe chaque dessin, do lidhni çdo vizatim, à une phrase, në një fjali, pour dire ce que les personnages font, présent, pra për të thënë çfarë bëjnë personazhet në të tashmen, ou on fait, passé composé, ose kanë bërë, pra në të shkuarën. Le réveil sonne, ou le réveil a sonné, pra qëllimi I kësaj loje është që ne të përsërisim gjithashtu foljet në passé composé. Pra zilja ra ose zilja ka rënë. Commence par le domino 1 et remet le domino dans l'ordre. Pra do fillojmë me dominon numër 1 dhe pastaj do t'i vendosim të tjerat në rregull. Mësuesja ju propozon që ju duhet t'i bëni në një fletore, t'i shkruani të gjitha fjalit, pra një herë në kohën e tashme dhe një herë në kohën e shkuar, pra në passé composé. Kemi dhe lojën numër 2. Qu'est-ce que j'ai fait? Pra, po të ishim në klasë së bashku, do ta bënim lojën me njëri tjetrin, por në pamundësi ju do t'i bëni vetë apo me motrën apo vllajën që mund të keni në shtëpi. Do ta lexoni me kujdes këtë lojën se është shumë e thjeshtë dhe do veproni pastaj sipas rregullave të saj. Kalojmë te mësimi I ri à la gare, pra kalojmë te mësimi në garë. Tani do hapni të gjithë librat në faqen 58 dhe do më ndihni se si do ta lexojmë dhe do ta përkthejmë mësimin në shqip. À la gare, në stacion. Qu'est-ce que vous comprenez? Çfarë kuptoni? Në foto kemi një vajzë që po ecën në këmbë. Kemi një vajzë tjetër që ecën me biçikletë. Kemi një avion, një telefon me një SMS. Kemi një tram. Kemi një autobus. Kemi dhe një metro. Pra këto janë pak a shumë mjetet e transportit që janë më të përdorshme nga njerëzit. Personazhet e tekstit ju tashmë njihni janë Max, Ana, Stavros, Mila, Yusuf, Manon, pra janë personazhe të cilët ju I keni mësuar dhe në mësimet e mëparshme. E lexojmë tekstin dhe pastaj lexojmë dhe përkthejmë në shqip. Ana,
j'ai lu ton texto. À quelle heure arrive ta cuisine? À 15h22. Tu viens? Ok. Et comment tu vas à la gare? En bus et à pied. Ah bon. Moi, je vais directement à la gare avec mon en vélo. Fais attention aux voitures. Alors, Mila, où es-tu? Qu'est-ce que tu fais? Je suis dans le tram. J'ai rendez-vous avec Anna. On va chercher sa cuisine française. J'accompagne mon père à l'aéroport. Il va prendre un avion. Après, je vais prendre le métro pour aller à la gare. Qui appelle Max? Anna a écrit un texto à Max. Voilà ma cousine Léa et ses amis, Youssou et Manon. Max, c'est toi? Pas possible. Vous connaissez Max? C'est une longue histoire. Vazhdoj me leximin dhe përkthimin në shqip. Ana, j'ai lu ton texto. Ana, unë kam lexuar mesazhin tënd. A quelle heure arrive ta cuisine? Në çfarë ore mbërrin kushurira jote? A 15h22. Në orën 15:22. Tu viens? Tu viens? Ok, d'accord. Et comment tu vas à la gare? Dhe si shkon ti në stacion? En bus et à pied. Me autobus dhe me këmbë. Ah bon, moi je vais directement à la gare avec mon en vélo. Ah, mirë, unë do të shkoj direkt në stacion me bicikletë. Fais attention voiture. Bëj kujdes nga makinat. Allô, Mila? Allô, Mila? Où es-tu? Ku je ti? Qu'est-ce que tu fais? Çfarë po bën? Je suis dans le tram. Unë jam në tramvaj. J'ai rendez-vous avec Anna. Unë kam një takim me Anën. On va chercher sa cuisine française. Do të takojmë kushurin e saj franceze. J'accompagne mon père à l'aéroport. Unë do të shoqëroj babain tim në aeroport. Il va prendre un avion. Ai do të marrë një avion, pra do të shkoj, on va prendre. Après, je vais prendre le métro pour aller à la gare. Më pas, unë do të marrë, pra për të thënë se me çfarë do të udhëtojmë, përdorim foljen prendre. Prendre le métro pour aller à la gare. Unë do të marrë metron për të shkuar në stacion. Qui appelle Max? Kush e thërriti Maxin? Ana a écrit un texto a Max. Ana I ka shkruar një tekst Maxit. Voilà, ma cuisine Léa et ses amis. Shiko, kushurirën time Léa me miqtë e saj. Youssou et Manon. Youssou dhe Manon. Max, c'est toi? Max, a je ti? Pas possible, nuk ka mundësi. Vous connaissez Max? Ju e njihni Maxin? C'est une longue histoire. Pra është një histori e gjatë. Pra ky ishte teksti. Besoj se e keni shumë të thjeshtë për ta mësuar dhe për ta lexuar. Tani ju kam përgatitur dhe fjalët e reja. Tani keni shpjegimin e fjalëve të reja, I keni në frëngjisht, si lexohen dhe si përkthehen në shqip. Besoj se janë të qarta për ju. Janë fjalët që ishin në tekst, janë kryesisht mjetet e transportit, të cilat I keni dhe te këto figurat. Tani, unë ju kam përgatitur një video të cilën ju do ta ndiqni, pra që t'i përforcojmë dhe t'i kuptojmë akoma dhe më mirë se cilat janë mjetet e transportit në gjuhën frënge. Aujourd'hui, nous allons apprendre les moyens de transport terrestre. Ça, c'est la bicyclette.
Elle a 2 roues et elle se déplace en pédalant. Avec celle-ci, tu peux te promener dans la ville ou monter à la montagne. Ça, c'est la moto. Elle a 2 roues comme la bicyclette, mais avec un moteur qui la déplace. Elle t'emmènera très rapidement dans la ville. N'oublie pas le casque. Ça, c'est la voiture. C'est un transport très populaire avec 4 roues. Monte-y avec tes amis ou ta famille et prends la route. La fourgonnette. Elle ressemble beaucoup à la voiture, mais son coffre est plus grand. Tu peux y mettre beaucoup de choses. Ça, c'est l'autobus. Si tu y montes, un conducteur t'emmènera, toi et 50 autres passagers. Nous partons. Ça, c'est le camion. Il sert à transporter des produits et des marchandises d'un endroit à l'autre par la route. Monte à l'aventure. Ça, c'est le train. Il est formé d'une locomotive à laquelle sont liés plusieurs wagons. Il avance sur des rails placés au sol. Il peut aller très vite. Allons-y, révisons les transports terrestres que nous avons appris. Bicyclette, moto, voiture, fourgonnette, autobus, camion, train. Génial! Renforcement për forcimi, për të përforcuar tekstin akoma dhe më mirë, do t'i përgjigjeni pyetjeve që janë në ushtrimin 1 në faqen 58, i kam të shkruajtura dhe këtu që ju t'i kuptoni akoma dhe më mirë. Dhe diçka tjetër për t'i përforcuar më mirë dhe për t'u shplodhur, dua që të më vizatoni mjetit e transportit që ju pëlqeni më shumë, pra do ma vizatoni dhe do ja sillni mësuesës. Kalojmë te rubrika e fundit, te detyrat, les devoirs, detyrat të shtëpisë. Dessinez et écrivez les moyens de transport que vous connaissez. Pra janë argëtuese detyrat e shtëpisë, jam munduar që t'ju bëj dhe të thjeshta, do vizatoni dhe do shkruani mjetet e transportit që ju tashmë i njihni në frëngjisht, do kopionit copier le texte, pra do kopionit tekstin, construire des petites phrases avec les mots nouveaux dhe do ndërtoni disa fjali me fjalët e reja. Besoj se sot keni ngelur të kënaqur, mësimi ishte argëtues dhe shpresoj që t'ja kaloni sa më mirë. Merci, au revoir à tous.